Pushuesit nga Kosova vjojnë të mbeten besnik të bregdetit të Durrësit. Fundjava me temperaturat të favorshme ka shtuar ndjeshëm numrin e turistëve në bregdet, të cilët përveç shmimeve të arsyeshme, vlerësojnë edhe qetësinë dhe pastërtinë e zonës. Është e mira, shmimi i ultë, 500 lek treja aje qadra, kafat janë 801.000, për që e kënë kushtet, jemi shumë të nashëm. Sa ditë keni planifikuar të qëndroni këtu? Pa, 11 ditë, që na do këtë mirë dhe ma shumë. Sa shpenzoni në një ditë? Sa ju ka kushtuar akomodimi, marja një qadre? Bare. Qadrën e kontimin. Se janë dhe shumë. Dikon minimumi 20 euro. Në përmbyllje të muajit qershor pritet që Korriku të sjellë një rritje të mëtejshme të numrit të frekuentuesve. Operatorët turistik bëjnë të ditur se plazhet do të jenë të tejmbushura përgjatë gjithë sezonit turistik, referuar kjo rezervimeve të kryera më herët.